Kishin 25 vite diferencë, Çifti trafikoi 57 milion pound kokain me avion, paguan për të vrarë djalin 11 vjeçar për siguracionin. Një çift i martuar i dyshuar për organizimin e vrasjes djalit të tyre të birësuar për një pages sigurimi janë shpalur fajtor për kondraband kokaine me vler miliona pound nga Britanie madhe në Australi. Prokurorët krasuan rolin kryesor të arti dhirë 59 vjeqë dhe 35 vjeqarit Kavalistin Raida në operacionin ndërkombëtar të drogës me komplotet e dramave kriminale televizive amerikane Ozark dhe dhe Breaking Bad. Policia australiane ka hapi një ngarkesë prej gjysmë ton kokainë me një vlerë të shitjes me shumicë prej 57 milion pound në një fluturim komercial madhrash në aeroportin e sydney në 15 maj 2021. Gjykata e kurorës Southwark dëgjoi se ishte një nga 15 dërgesat e ngjashme midis qershorit 2019 dhe majit 2021, ndërsa gati 3 milion pound u gjetën gjithashtu në një magazinë në Londrën perëndimore e lidhur me çiftin Dhir dhe Rajada, mohuan përfshirjen për u shpallën fajtor për 12 akuzat dhe kontraband droge dhe 18 akuza në lidhje me pastrim parash, prokurori i çështjes i si tha gjykatës është si diçka nga Breaking Bad, nga Breaking Bad ose Ozark dhe përshkroi çiftin pa mëshirshëm dhe të babzitur si shumë të ndryshëm nga çifti mesatar i martuar. Nuk ishte diferenca e moshës 25 vjeçare ajo që ishte ndryshe. Ishte fakti që ata vepronin në botën e krimit të organizuar ndërkombëtar. Shtoj ai. Juristi tha se ju tha se dhirdhë e ria dha kërkonin në Indi për një komplot kërkohen në Indi për një komplot të dyshuar për të vrarë djalin e tyre të birësuar për një pagesë sigurimi. Ata dyshohet se morën masa për të birësuar një mbëdhjet gjeqari në Gopal se janë i cili jeton të me familjen e ti në të një tim dhe babaj e Rajanës për para se të lithe një polit sigurimi të jetesës. Gopal u rëmbyën nga dy bura me motociklet dhe më pas u gjithë me plag me thik në stomak. A i vdihë në spital në 11 shkurt 2017, kun ati i ti gjithashtu vdihë pas i godit me thik në stomak gjatë sulmit. Dhirë dhe riajda u arestuon në mbretërin e bashkuar më vonë atë vit, por shmangën me sukses ekstradimin për të përbalun me akuzat për komplot për të kryer vrasje, tentativ për të kryer vrasje rëmbimin dhe rëmbime me qëllim të kryerjes së vrasjes dhe nxitjes së një krimi. Dyshja mohon akuzat të cilët janë testuar, të cilat nuk janë testuar kur në gjykat, por një dëshmitar në çështjen e ekstradimit zbuloi se kishte një çështje prime face kundër tyre. Megjithatë Ajo tha se ata nuk duhet të dërgohen në Indi sepse nëse do të shpalleshin fajtor, do të burgoseshin për gjithmon pas një perspektiv lirimi, gjë që do të shkelte të drejtat e tyre njerëzore si pas një vendimit gjukatës e lartë të viti 2020 që la në fuqi vendimin. Gjyqi i çiftit për kontrabandën e drogës mësoi se Edhir dhe Riada kishin një njohuri të ulësishme të sistemit të transportit komercial të mallrave pasi që të dy kishin punuar më parë për shërbimet e fluturimeve botërore në zyrën e ngarkesave të aeroportit Heathrow. Dyshja përdori një gjurmë komplekse dokumentacioni të rem dhe kompani duke përdorur emrat e njerëzve të tjerë duke përfshirë Tatiana Pavalaci, një pastruese rumune me të cilën Rajada kishte një lidhje. Zonja Pavalaci e cila dërgoi Përdori Google Translate për ta ndihmuar në komunikim i kërkoi Riadës, ti ishte emrin e saj si drejtoresh dhe në një mesazh tha: "Ti e di se ndonjëherë mendoj se thjesht po më përdor mua." Çifti pretendoi se Pankaj Patel, emri i cilit kishte përdorur edhe në dokument. Ishte Mr. Big pas operacionit të kontrabandës për të dhonat e Home Office të regojnë sa i u largua nga vendi në vitin 2015 dhe të nuk dyshojnë sa i kishte në një përfshirje. Dhirë dhe Rianda ishin të lidhur me gjithsej 37 fluturime, 15 prej të cilave nuk uskanuan nga rkesat e tyre nuk u skanuar nga rkesat e tyre dhe gjoj gjukata. Prokurorët besojnë se ata, Prokurorët besojnë se ata 15 avion kishin të gjithë drogë në bord, me gjithë se kokaina o sekuestrua vetëm në njërin prej tyre. Një total prej 568 kg drogë të klasi ta me një pastërti deri në 87% u zbulua fshehur në një dërgesë komerciale me kutive glash alumini të etiketuara se përmanin pjesë ashensori së bashku me një fatur të reme nga një firmë legjitime. Zoti Frank tha se ashtu si në, në brekim dhirë dhe rianda përdorën një lavash makina si pjesë operacionit të tyret pastrimit parave. Dushja blen një apartament me dydhoma gjumi, 800.000 pound një ndërtim luksoz në përëndim të Londrës. Shufra argjendit të veshur me armë e vlerën rreth 5000 pound një kuti sigurie me 59000 pound së bashku me bijuteri dhe 13870 pound të tjera u gjetën të gjitha në banesë. Oficerët gjetën gjithashtu rreth 3 milion pound para të gatshme brenda valixheve, që thuhet se është fitimi i çiftit nga kontrabanda e drogës. Dyshja do të dënohen të martën.